Atëherë jam këtu për t'ju informuar në lidhje me një ngjarje që ka ndodhur këtu në fshatin Çukas të njësisë administrative Fjershëkan, kur dy vëllezër, pasi konflikti për motive pronësie, fillimisht me sende të forta, konflikti ka agravuar në përdorimin e armës zjarrit, ku njëri nga vëllezërit në më 78 vjeç ka goditur me armë zjarri, vllajin e tij 70 vjeç, i cili tani ndodhet në kujdesin e mjekëve në spitalin e Lushnjës. Policia ka marrë gjitha masat, bashkëpunim me prokurorinë, është sekuestruar arma e zjarrit, janë sekuestruar gjitha provat materiale, autori është kapur dhe po kryen gjitha veprimet e tjera hetimore në vazhdimsi. Ju faleminderit.